Rikthehemi tani në këndin e intervistës të emisionit Koha për të zgjuar, ku siç njoftë edhe pak më parë, këtu në studio me mua është zoti Spartak Brau. Zoti Brau, mirë se erdhët këtë mëngjes për të ndarë mëngjesin tuaj me publikun e emisionit tonë. Mëngjes. Kur shpallën listat Partisë Socialiste, po dhe listat e tjera, vura re që erë numri 28 në listën e Partisë Socialiste në qarkun Tiranë. Sa eri keni që në këto lista në legislaturat të ndryshme? Më thëmë, nga 97, unë kam konkuruar për deputet, dhe në 2005 në sistemi ka qenë majoritar, kështu që nuk ka qenë pun listash, edhe kam fituar drejt për drejt, kurse këto legislaturat e fundit, 2013-2017, u bë konkurimi me lista. Kam qenë në lista. Në lista prioritare kam qenë, me të thënë vërtetën. Këtë radhë, numri im në listë ishte 28, por shtu si që është ndërtuar ligji, nuk ka shumë rëndësi lista. Rëndësi ka është dhe votohesh. Unë konkuroj në qarkun e Tiranës pa zonë të veçantë, në tërë qarkun, që nga Mali Dajtit, Kamza, deri në Rrëzhin. Shtu që mendoj që do të kapë një hersin? Mendoj për shkak një mbështetje të gjerë që kam, që lidhet me veteranët e luftës, familjet e dëshmorëve, komuniteti i skraparazve, në tërë qarkun, besoj se do të dalë në rezultatë mirë. Po, para prakisht, duke gjykuar këto lista, duke gjykuar dhe emrat, shumë njërës kanë menduar që ndoshta ju do të tërhiqeshit ka politike për të lënë vëdi më të rinjve në këtë rast. Përse konkuruat për sëri, qëfar do t'i silni parlamentit në këtë rast? Edhe unë nuk kisha në ambicjet për të konkuruar, por kryeministri, dhe veçanërisht kryetari bashkisë Tiranës, këmbullën, duke thënë që vera e vjetër është më e mirë se vera e re. E, po, zakonisht në themi na duhet një politikë më dinamike, më e re, dhe për këtë, kjo ndoshtë është një dizavantajsh, po përvoja mund tjetë avantajsh të një. Dinamizmi shpeshe s'ka të bëjme moshë. Po. Ndërko, nga cilat grupime sociale jeni propozuar për të se besoj se ka qenë thjesht një dëshirë e kryeministrit ose... Jo, ka një propozim, ka pasur disa propozime të organizatave kombëtare të Komiteti Kombëtar i Veteranëve të Luftës, Komiteti Kombëtar i Familjeve të Dëshmorëve, Shoqata Ushtarakëve, të cilat i ka kërkuar kryeministrit që ne duam që na përfaqësojnë parlament Spartak Brau. Kjo lidhet edhe me aktivitetin tim politik që ka qenë i dëndur në mbrojtje të interesave të këtyre shoqatave, që lidhet kryesisht me historinë e luftës antifashiste, historinë e luftës partizane, me Baltin që është hedhur pa mas këto vite, me të drejtët që këto duhet gëzojnë e duhet të kenë, me respektin që duhet të kenë strukturat qytetërore dhe tërë shoqëria për këto organizata. Pastaj, pa pritur vurej që në Tiranë që nga një komunitet shumë i madhë të skraparit, zonët cila unë kam originën, krajinët cila unë kam originën, dhe që unë mendua që të përfaqësoj edhe këtë komunitet, i cili para disa kosh më dha dhe titullin që të tarderi. Duke shkelur regullat e pandemis në Mazgaboj. Shtu ka qenë, për lekët i paguam gjobën. U paguam dhe gjobën, me marrën e titullit tuaj. Qenë që i kestisur këshu, po gjësësi. Ju i keni paraprirë kësaj fushatë dhe me votimin e një libri. Ka qeni paramenduar për fushatën libri, apo thjeshtë erdi koha që të shkronit kujtime të uaja? Jo, dhe më thëmë me këtë libër
Unë e kam filluar që nga viti 2000, bile mbaj mend që kam angazhuar edhe Ylli Polovinën, sepse i mban shënime, shumë bande shënime, kishte pjesë nga aktiviteti im politik edhe ta Spartaku u shkruaj. Koha të kaluan, u harrua, kje periudha e pandemisë që na mbylli në shtëpi, dhe me të thënë të drejtën nuk të libër e kam shkruar Karagosta. Atje vija në mëngjes, pija kafen, rria 4-5 orë, jam bjen shumë... Po shumë i qetë, tamam për të shkruar. Tamam për të shkruar. Dhe një sistemim të publicistikës time politike, meditime, ne të dy jemi gazetarë të vjetër. Po, në një lloj mënyre ju aty sillni dhe historikun e të majtës në qytetin e Durrësit. Po, atë e kisha peng, që një e majtë socialiste, shumë aktive në atë periudhë, nuk e kishe shkruar, kishe bërë për pjekje Bardagasi dhe shok të tjerë, po të koncentruar këshu me bështetër në dokumente, në fakte, nuk kishte. E kisha pengat këta shkruja për të vërdukje edhe sakrificat e malë të mëdhaja të Partisë Socialiste në Durrës të atyre viteve. Ka qenë një egërsie madhe të djathës në atë kohë, mbushur me sharlatane, me aventurier. Nuk duhet përmend emrat, është një se një pjesë e tyre. Një pjesë e keni përmendur në libër. Ja, në libër, po edhe kanë vdekur edhe. Më ka bërë përshtypje... Unë e Bardagasi jemi gjallë akoma. Më ka bërë përshtypje një titulli shumë i egër, Masakroni Servet Pëllumin. Përse keni transferuar pikërisht në kohën e sot me në një libër kujtimesh, diçka që i takon 20-25 vjetë për para? Janë dy arsye. Para, fjala Masakroni është në Thojza, dhe lidhet me një aktivitet politik me një ngjarje të vërtetë. Kur 22 majtë 96-ës, prak zgjedhje e shkaqet, 26 u bën zgjedhjet, Servet Pëllumi i ngarkuar nga kryesia e Partisë Socialiste do të vinte në Durrës të bënte një takim elektoral pavat sportit. Në ato kohë në Durrës drejtonte një politikë keqe, këtu një egërësirë, i cili i dha fjallën strukturave shtetërore lartë, ustalarve ti që nuk do të lejojnë bëhet mitingu. Këtë informacion e vlerësuam maksimalisht. Morë masa, dolla vete prita Serveti në Maminas, por vura re pranit madhe të militantve të Partisë Demokratike, edhe në Shijak, edhe këtu në urën e Dajlanit, të cilat ishin vendosur për të mos lejuar futjen e autokolonës e krerët e Partisë Socialiste. Në Shijak, me zi shpëtuam nga përplasja, falë faktit që ndërruam mjetet atje, dhe nuk u identifikum në syte militantve të PD-s Shijakut, kurse situatë e vështirë qenë këtu në urën e Dajlanit, ku forcat e policisë në bashkëpunim edhe ca, ta them si të duhet alabak ishin komplet, janë shumica sot janë në përburgje. Tentuar me ngritën atë makinën e ku ishte se veti për ta përmbysur, u dëgjuan në radio, masi ne kaluam dhe futëm nga porti që maskarej, pse e latë, masakronim, mos të hyjë Servet Pëllumin në Durrës. Ja ishin thiri direkt se Liberishës. Do thoshti ku i more vesh. Kishim edhe ne ato mjetët tona, kishim militant të ardhur nga forcat e policisë, të cilët e ndihnin operacionin e policisë edhe me anë të radiove. Pastaj, tek dera e
Pallatit ku të muzeumi, më falë, Pallatit Sportit, u bë tentativa e fundit për të goditur Servetin fizikisht në hyrje një shufër hekur i ju drejtua, fatit tia që ajo zuri në super luqe si, mi po thyrë, gjami formë thige u shkëput ka koroniza për tjera në kokë, e shtym, dhe më thëmë, ishte një ngjarje e pregatitur për të krijuar një incident të rënd, pse për mënd tonë. Sepse Sali Berisha ka mbetur ai që është, ai që ka qenë, ai është prapë. Në këto zgjedhje, nuk është çudi që, jo nuk është çudi që, po ka përsëri tendenca që të krijohet një klime egër, ka lëvizje militantësh, shikoje turmën e Lulbashës. Bredhin ashtu me makina, me flamuje, më ndjethet mishi, sepse më kujtojnë njëtë njërë ato situatat e viteve e zgjedhjeve të kaluara. Është një moment i dalë boje, i dalë kohë, s'kam se bërë fushatat me zhurma, me tamtame, me kërcëllime, me shpëndarje lekësh, si që ka ndodhur rëpuke i gjëtiju. Është një thirje, është një mesaj që unë duhet a japë liber të vemë normalisht në zgjedhje. Si po funksionon fushata aktualisht? Dhe më thënë është ka një ndryshim të masë. Se një fjallor të ashpër për përdore dhe pala juaj, e? Po. Gjykoj se nga fushatë e më pashme ka një ndjenjë qëtësie, situatë qëtësie më të kapshme, më të dukshme. Nuk është ma jo zhurme e borive, po përplasje dhe midis dheri tani. Kurse fjallori është, po, ai që ka qenë. Shajt dhe dy ekratë, sa munden. Njëri krajnë që ikë më shumë se tjetëri, ama. Po të shi unë do mbaj anën e krautin. Sigurisht. Ndërko, në këto fushat doli dhe një term njëri, patronazhistët. Janë atë njërës të cilët në mënyrë këshur në rrjetet sociale ka filluar të quajtur si spionët e dikurshëm që mblidhin të dhëna private për personat për 10 vjeçe në përshkall të pallateve. Edhe kjo sigurisht nuk çon ujë në fushat të mira, apo jo? Shikoj, kjo ka qenë. Termi është i ri, po kemi drejtuar partinë tu, ne dinim në çdo pallat si votoi, të thonë vërtetën. Ky këtej majtas, ky djathtas, ky majtas, ky djathtas. Tani me sa duket me që kemi hyrë më me vrull në periudën e digitalizimit, janë bajtur shënim të tërë, janë hedhur në përpër, por nuk kam në ideni konkretisht. Ajo që duhet sqaruar është mëse e dobishme, mëse e sakt të hiqen të mblefet, qofse ka shkelje ligjore ku që ka bërë të përgjigjet, por nuk mund të nxjerrim konkluzione me opinione. Prokuroriet ta hetoj. Po, ndërkohë, duke nisur nga libri që keni shkruar me historikun të Majtës, jo vetëm në Durrës, po në përgjithësi. Ju keni përjetuar gjatë gjithë kësaj kohe edhe atë që thuhet kalimi nga Partia Socialiste tek Rilindja. A është Rilindja më Partia Socialiste? A janë për listat e sot me socialistët e dikurshëm? Tani, kam përshtypje një këtë termi Rilindje që ka përdoru Rama, ka të bëj me një filozofi të re. Që i do të të fuste, apo kërkon të fuste i modernizimi i të Majtës apo i Partisë Socialiste. Rilindje nuk do të të ndryshim strukturash, ndryshim emrash, është filozofi. Kështu që unë nuk e kam parë me shqetësim përdorimin e termit rilindje, por ka patur raste që ka krijuar edhe pak nejësira, sepse
mjaft militant me emër Parti Socialiste janë spostuar, janë lënë me një anë, kjo është fakt. Rama ka një filozofi të tij të drejtimit. Për mua nuk ka përbërë shqetësim. I kam bërë vetëm një vërejtje, shuku ka qenë rasti, i thashë rilindja nuk fillon në vitin 2005, rilindja fillon në shekullin 19 dhe rilindja se dhe vërtet janë në një frashëri, sa mi frashëri, a bërë frashëri. Kjo vajton në njëherë në frashëri, i thashë, i ka të janë frashëri, ata janë rilindasit. Ajo është, ata hodhën i dene pare rilindjes vëndit, edhe punuar për rilindjen e vëndit në tëra fushat, tjeshi. Përve do një të thoni që dhe këtë termi rilindje e soldi, e sonë veç villimet, vetë koha, vetë epokat më cilin e toj. Po. Ndërko, këri qenë proverbjarë dhe me çantën e zezë, që do të hape një ditë. A do të hape një ditë e çantë e zezë si që në hape kujtimet të këtë liber? Të që e çanta e zezë është simbol. Po. Tani s'ka më nevoj për çanta se të që janë tëra në usë bëra, janë sofistikuar mjetet e konservimit të të dhënave. Shiko, unë jam kam kryer disa funksionet edhe kam qenë vëzhgues i hollë për shkak edhe të natyrës dhe profesioneve që kam ushtruar. Unë kam qenë gazetar, kemi qenë bashkë në një fakultet, kam ushtruar profesionin e gjyqtarit në Durrës, jeta më ka lidhur me mjaft gjera, ngjarje, të cilat unë i kam skeduar në mendje dhe shkruan për një memorie të shëndosh. Kjo është çanta ime. Kuptohet që një pjesë cilave i kam hedhur, ato natyrisht të natyrës politike, me qëllim të caktuar, ku dallojnë në mënyrë më pikante të dhënat që lidhen me aktivitetin armiqësor të Sali Berishës. Edhe do të vazhdoj të shkruaj. Pra vërej që në fushatën të uaj e një fokusuar edhe të Sali Berisha akoma. E përmandu 2-3 herë sot. Fare, e do përmandur sepse e është nëna të ratë tjeve, po nuk merim i me Sali Berisha. Ndërko le të rikëthemi të kë fushata, jeni në numrin 28, me ndoni që do të thyni hersin, si po shkom të akimet me njerësit? Ende nuk ledzohet, me të thënë vërtetën, ka entuziasm, ta të shtresak shokërori që më mështesin mu janë entuziaste. Kuptohet që kjo fushate si vjeqme është një eksperiment për të verifikuar ligjin e ri elektoral. Nuk duhet jemë euforik, por besoj se do të dalë mirë. Mështetje është e mirë. Dhe që të mos ngatërojnë dhe votuesit, ju kandidonin në Tiranë, se zakonisht një fenisi Dursak, dhe jeni në listën e Tiranës, apo jo, numri 28? Po, unë luaj me komtaren nga vitin 2001. Po, ndërkohë jemi në përfundim të intervjisës sonë, keni ju i mesaj të drejt për publikun dhe për votuesit tuaj të mundshëm? Të shikojnë gjithmonë nga lindjeli në Shqipëri, dhe këte lidhë me faktin që Partia Socialiste duhet mbështetur fuqimisht edhe këtë mandat, Edi Rama duhet mbështetur fuqimisht edhe këtë mandat, ka filluar ca punra të mira, natyrisht ka dhe defekte. Sot kishte një titull gazete që më bëri për shtyve, thoshin, okej, mandati tretë për Shqiprinë, po dy të tjerët për çka kanë qenë? Dy tjerët kanë qenë shumë vështirë bashkim, ju e dini se ne jetojmë në Durrës, tërmeti në shkundi mirë, arken e shtetit kur erdhëm për shtetë e gjetëm, po thoi se zero, jo zero, por me borgje, tërmeti në goditi rënd, pandemija në goditi rënd, mjaft investime që ishim planifikuar të kryeshi në sektor të tjere të rëndësishëm kaluan për
për spitale, për ilaçe, për vaksina. Mandati i tretë besoj shumë do të jetë një mandat që do të jap mundësi Ramës të bëj realisht një bilanc më konkret. Edhe jo se janë bërë punë, janë bërë punë. Tash tërë qendrat e qyteteve janë rregulluar, infrastruktura është rregulluar. Durrësi është më keq nga tërë. Kandidon vetë në Durrës, ndoshta për këtë arsye që ti kushtojmë shumë vëmendje. Jo, janë bërë gjëra të pastudiuara në Durrës, ka një kakofoni në qarkullimin automobilistik, nuk e di pse e bën këtë projekt kështu që mbeten mjes për mjes makinat rrugëve. Megjithatë, kjo është punë specialistës, urbanistës, shpresoj që fondet jenë përdorur me ndershmëri. Por punja bërë, dhe më thënë, Rama ka filluar diçka, që do të thotë, do të aqojë dhe në fund, i duen 12 vjetë për këtë punë, sepse nuk ka rriti të mbaronte. Ka dhe i filozofinë e ti, ashtu si që thuhet epoka e Zogut, epoka e Verit, epoka e Saliu, do të hyjë dhe i në epokën e... Punon për historinë, dhe vetëm. Punon tërë këta udhëheqësit, punojnë edhe për historinë, edhe për... Po në njëre udhëheqësit, kur punojnë për historinë, lënë për ditëshmërinë jashtë vëmendjes. Prandaj është historia, kur bënë analiza, ka bilance edhe negative dhe pozitive, por unë mendoj që Rama me këto idetë tija do të dalë i kaluar me nuanca shumë pozitive. Të presim, t'ja japi mundësin që të punoj edhe 4 vjetë. Pra, apeli ju është të votohet Partia Socialiste në qarkun e Tiranës dhe numri 28, apo jo? Jo, unë them të votohet në mënyrë të veçantë numri 12. I që të i përkon partisë? I përkon partisë. Po sigurisht, edhe ju dëshirën e keni që tjeri në parlament. Dhe mundësia për të qënë është që numri 28 gjithashtu të votohet, apo jo? Unë jam në kuadrin e një qëndrimi modest, edhe pos tjesë është një gjë e madhe. Gjë të unë uroj që të jeni, për të përfaqësuar pikërisht ata që kam propozuar, për të përfaqësuar dhe ato kategorisë sociale, ata njerës të cilët ju duan atje. Unë ju falenderoj që ishit për këtë intervist, ta njëftoj regjin të vazhdoj me informacionet të tjera.